Takojemi sërish në Reze Dielli këtë herë për një mesazh shumë të bukur në fakt. Bruna dhe Emilia, nën e bi, kanë udhëtuar nga Tropoja për në programin ton, për një qëllim që do të bëjë të buzëqesh dikë që ka vërtet nevojë në ditët e sotme. Vajza e saj, Emilia, ka zgjatur flokët dhe ka vendosur që t'i dhuroj ato. Doa t'i falenderoj që kanë ardhur dhe që kanë marrë gjithë atë rrugë të largët për ta realizuar këtë dëshirë të Emilias këtu në programin ton dhe live. Mirë se erdhët. Kënaqësi që ju kam këtu. Emilia, si je? Mirë. Mirë. Po ti? Shumë mirë. Faleminderit dhe jam akoma shumë e gëzuar sepse ne kemi kohë që flasim me mami Brunën për të caktuar një ditë kur ti do të ishe në programin Reze Dielli. Sa vjeç je ti, Emilia? Unë jam 8. 8 vjeç. Në klasën e dytë. Dytë. Apo jo? Po. Mirë shkon me mësime? Mirë. Shkolla e ke me qef? Po. Shkon për ditë me qef në shkollë. Po. Po flokët i pas ke shumë të bukura një herë. Mund të çohesh të shohim pak kështu gjatësinë, bukurinë e flokëve. Se si nga Tropoja që je, edhe vet ajri dhe vet uji, thotë që i zgjat shumë shpejt. I ke shumë të bukura flokët. Faleminderit. Më thuaj pak tani si lindi kjo dëshira jote që ti prisje flokët dhe jo ti prisje thjesht, por ato t'i adhuroje një fëmijë tjetër. Pra më lindi ideja t'i bëja një fëmijë të lumtur. Para se të shkoj. Ja, andaj erdha në misionin t'i presja flokët. Dhe që këto flokë t'i adhurojmë një fëmijë. Një fëmijë. Ne nuk e di mende se cili fëmijë do të jetë që do të buzëqeshi kaq shumë nga gjesti që ti po bën sot, por që përmes programit ton, përmes Instagramit Reze Dielli dhe rrjeteve tona sociale me të njëjtin emër, por edhe shqiptarja.com dhe Report Televizion, ne flokët e tu të bukur dhe me dëshirën tënde dhe nga zemra jote, pa tjetër që t'i bëjmë thirje dikujt, shoqatave, ose kush ka nevoj për të ardhur dhe për t'i marrë dhe për t'i adhuruar këto flokë. Mirë. Si ndjehesh ti për këtë gjë? E gëzuar. Shumë e gëzuar. Pa. Mami Bruna, të ka thonë vetë Emilia, kishte dëgjuar raste dhe histori të tjera të vajzave që i zgjasin flokët dhe i dhurojnë ato, shkojnë në studio televizive, i tregojnë, i bëjnë publike. Po, kishte parë raste të ndryshme, sidomos rastin e fundit e kishte parë nga një shoqe e shkollës së saj. Edhe direkt vajza vjen tek unë dhe thot: "Mami, dua dhe unë t'i dhuroj flokët për ata fëmijë që kanë nevojë." Sidomos kishte dëshirë që t'i dhuronte pikërisht një fëmijë. Dua që një fëmijë të buzëqeshit të paktën ashtu si qon. Pra erdhi kështu beftas, pavarësisht se vajzat i kanë këtë dëshirën e flokëve të gjata, për të kujdesur për to, për të veshur kështu fustane princeshash. Dhe rastësisht jo ishte dhe ishte shumë entuziaste dhe ishte shumë e vendosur. Nuk... Kishte disa kohë dhe më ka shkruar në fakt Micia dhe Bruna që është një vajzë që do pa tjetër që ta realizoj këtë gjë. Kishte dhe kanë kaluar ca kohë që kur Emilia ka dashur që ti presi flokët të, dhe s'ka problem që e kemi vonuar pak, se dhe janë zgjatur më shumë. S'ka problem. Nuk ka problem. Po shoqet e tua e din këtë që ti ke ardhur në ekran televiziv për të bërë këtë veprim kaq të bukur? Po e din. E din, ju ke thënë, çfarë than ato? Ka dëmira që mos i prisi i ke shumë të bukura ose që nuk e ka kuptuar që... U mërzitën pak, pa të kuptuan që ishte mirë. E kuptuan që ishte për një qëllim të mirë. Po. Ke emocione? Pak. Po edhe fakti që mami Bruna është parukere, po. Do t'i presi shumë mirë. Do të presim këtë. Instruktore parukera. Instruktore. Po. Okay. Mami jep mësim për vajzat e tjera. I jep mësim dhe që ndihmon edhe vajzat e tjera që të bëjnë këtë profesion, apo jo? Po ti çfarë ke dëshirë të bëhesh? E ke menduar ndonjëherë apo je akoma e vogël? Unë kam dëshirë të bëhem doktoresh që ti shëroj të gjithë fëmijët që janë të sëmurë në botë. Okej, okay. Dhe unë uroj shumë që ti të realizosh të ëndrën tënde të bukur. E di ti që edhe unë kur isha e vogël këtë ëndër kisha? Ja, nuk e dija. Nuk e dije. Duhet që të punojmë shumë, të mësojmë shumë, që të marrim atë profesionin që duam, apo jo? Po. Unë base nuk punova dhe aj shumë. S'ka problem. S'ka problem. Më thuaj pak si e kalon ti kohën e lirë? Unë e lexoj ndonjë libër jashtëkollor.
Mëri me macën time jashtë, duke luajtur me vëllain. Ke dhe një vëlla tjetër? Po, kam dy vëllezër, një të madh e një i madh, të dy. Të dy më të mëdhen, ti e vajza e vogël. Po. Ti e vajza e vogël, ti e ajo më që kanë më tepër vëmendje, më e përkëdhelur, a themi ne? Po. Ti plotësojnë dëshira këto vëllezërit kur i kërkon ndonjë gjë ose kur shkon diku me to dhe nuk të marrin me vete? Po, më marrin. Të marrin gjithmonë me vete. Po. Po vëllezë, çfarë thanë kur ti ju the që do t'i pres flokët dhe do t'i adhuroj? Ato u mërziten se një pëlqen më fort kur i kam flokët gata, të gjata. Të gjata. U mërziten pak. Po ti çfarë ju the? Që shikoj. Unë thashë se do të ishte mirë për fëmijët e tjerë. Atë e kuptua. Tash ka dëgjuar raste të shumta dhe nuk ishte shumë, domethënë, edhe ishte shumë e vendosur për atë gjë. Sapo ashtu erdhi direkt, mami dua t'i presë, edhe ishte shumë e vendosur, domethënë, edhe pse kishte të tjerë që i thonin jo, po pse do i presësh gjithë të flok? Ajo kishte shumë të vendosur. Pjesa tjetër e familjes si ka reaguar, le të themi, duke qenë se okay, në një vend pak larg metropolit, në tropoj të mendosh që të bëhen gjëse të tilla, mbase mund të shihen pak si me habi, edhe të nisësh të marrësh rrugën për në Tiranë për të ardhur në një studio televizive për të bërë këtë gjest të bukur me dëshirë më të madhe të Emilias, që e shoh që është shumë emocionuar se mezi po pret tani që ti presin flokët. Jo, dhe pjesa tjetër e familjes ishin shumë entuziast, sidomos një herë në radhë të parë ne u habitëm të gjithë, kur Emi vendosi të merrte vetin. Pastaj të gjithë ishin dakord, ishte një gjë shumë i mirë. Dhe më vjen mirë që e ka patur vazhdimisht këtë gjë, se ndonjëherë fëmijët e thon për momentin se kanë atë entuziazmin edhe reagimin e çastit apo të momentit kur dëgjojnë diçka dhe më pas ndrojnë mendim sepse u vjen keq dhe në fund fundit janë fëmijë dhe ndoshta nuk arrin ta kuptojnë deri në fund. Ja, Emi është vendosur që do i dhuroj, sepse mua thot do më rritën për sëri. Dhe kur të do rritën për sëri, për sëri do t'i presësh? Po. Për sëri, do vazhdimisht, pra do rritësh floku, do t'i presësh. Nuk ka problem, ato bëhen më të shëndetshme akoma. Po. Sa më shpesh që i presim, aq më të shëndetshme bëhen ato. Sigurisht. Sigurisht. Do filloj mami Bruna që të t'i presim flokët dhe ke marrë dhe gëshërët me vete. Emilia çohet bashkë me mami Brunën dhe në këto momente, për të gjithë shikuesit, Emilia bashkë me mami Brunën, vinë nga tropoja, realizojnë këtë moment shumë të bukur, këtë gjest shumë të bukur, fantastik, emocionues mbi të gjitha, që dikë do ta bëj të buzëqesh, dikë që po lufton me një sëmundje të rëndë, do jesh aq e bukur, aq e rrezëllitse edhe me flokë të prera, Emilia. Për të gjitha ta fëmijë të cilët për shkak të terapive të ndryshme të sëmundjes që po kalojnë, ju duhet që të vendosin paruke. Sot Emilia ka ardhur posaçërisht për t'i bërë këtë dhuratë. Këtë dhuratë me dëshirën e saj, me iniciativën e saj për t'i adhuruar fëmijëve që kanë nevojë. Ndaj ne nuk kemi ende dikë një fëmijë të përzgjedhur, por këtë gjë ta lëmë në dorë të dikujt që ka pikërisht nevojë dhe është duke kërkuar një paruke për fëmijën e vet. Në Reze Dielli mund të na shkruani në Instagram, shqiptarja.com, Report Televizion. Me shëndet, me shëndet, një duartokiti e madhe, një duartokiti e madhe për gjithë fëmijët që kanë këtë dëshirë, sa e bukur, je përsëri e bukur. Pjesën tjetër ja rregullojmë pas emisionit. Ktheu pak te kamera përballë, aty ja dhe Emilia ndryshoi lukun. Thjesht me një prerje. Do ta rregulloj mami pak më tepër formën. Do ta rregullojmë pas emisionit. Si të duket vetja? Mirë. Ë? Ndihesh mirë? Patën çike emocione kështu kur ti preu mami flokët? Pa. Po ishte emocion i bukur. Ja pra, kjo është bishtaleci i Emilias. Flokë të shëndetshëm që paske, shumë të bukur. Edhe sa e bukur që je edhe me këtë modelin, të shkon shumë. Mama mi Bruna? Pa tjetër. I shkon shumë që është shumë mullake në fytyrë. Edhe këto të ambash ti të dora. Me flokët e tu në dorë, do t'i drejtohemi kamerës. Dhe ti mund t'i drejtohesh kujdo, për t'i dhënë një mesazh që ti ke në mendjen tënde. Që ti e dhuroj flokët e mia të një fëmijë vogël që ka nevojë. Sepse më erdhi në ide që do të ishte shumë më mirë për fëmijët e tjerë. Po për shoqet tua? Edhe për shoqet e mia.
Shoqet e mia gjithë kohës kanë pasur qef, ti Maria, flokët, aq të gata. Thonë që unë kisha më të gata se të gjitha. I kishte ti, kishe flokët më të gjata në klasë, nga të gjitha shoqet, ë? Po. Tani që do shkosh ti nesër në shkollë me flokë të shkurtra, si mendon se do të presin shoqet dhe shokët në klasë? Të gëzuar. Të gëzuar, sepse ti do shkosh t'i thuash që unë isha në program, i preva flokët për një qëllim shumë të mirë, po mësuese si ke thënë? Mësuese u gëzua shumë. U gëzua shumë. Do ta përshëndesësh mësuesen aty te kamera? Po. Përshëndetje, Salma. Shife si jam bërë unë, sa e bukur që jam. Shife ku i kam flokët e mija. Banë mami së, ja. U preva flokët, që që të thash. Si që të thash. Dhe që jam bërë akoma më e bukur. Po akoma më të bukur të Emilia të ka bërë pikërish ajo dëshira, që vjen nga zemra jote e barë, që këto flokë do shkojnë diku. Dhe do të sjellin buzëqeshje në fytyrë një fëmije tjetër. Në sa po të marrin vesh kush do tjetë personi që do i bje në duar këto flokë, ne do të themi që dhe ti ta dish, sepse prandaj e kishte që në fillim atje të programit, e kishte me merak Emilia, unë nuk e di se kush fëmi do t'i ketë këto flokë, unë nuk e di se kush fëmi do të buzëqesh nga Emilia, por me të mësuar dhe ne, se ku do të shkojnë këto flokë, ne pa tjetër që do të dërgojmë edhe foto dhe ndoshta dhe për një takim mes të dyve. Apo jo, këtë shumë dëshirë besoj. Pa tjetër. Unë ju falenderoj shumë, di që është një rrugë gjatë që ju prej tani rrugës, por kam përshtypjen se do t'jeni të përmbushur me shumë emocione, të bukura për Emilian dhe me shumë dëshirë për të shkuar të klaset për të përqafuar shokët dhe shoqet. Shumë faleminderit edhe për mundësinë që na dhe, të përshëndesim shumë. Faleminderit. Emilia, shumë suksese në mësime. Faleminderit. Mami Bruna, faleminderit. Faleminderit. Që erdhët dhe zgjodhët Reze Dielli për të realizuar pikërisht këtë ëndër dhe dëshirë të vajzës tuaj. Ne do të shkëputemi këtu të dashur miq, duke uruar një ditë të bukur. Takohemi nesër me Reze Dielli.